Faleminderit zonja Balluku, fjala për ju zoti Xhaferaj, koha në dispozicion deri në 15 minuta. Koleg deputet, sidomos ju të kraut këtij, e dëgjuat ministren, në siklet jeni, po nuk ju ndihmoj dot. Ministria e nisi me amarin, me investimet në malin e zi. Pse nuk u ndal në Serbi? Me Belgrade Waterfront. I nisur 10 vjet më parë dhe në 2016-ën prestigjozja Forbes me 150 milion lexues. Theksonte që deri tani janë investuar vetëm 180 milion. Dhe kjo një uha prej 300 milion eurosh e marrë me garancinë e qeverisë serbe. Dolit e porti Peshkimit. Kush ja përmendi portin e Peshkimit? Unë për ju them se si peshkaqjeni qeveritar po shënon aferën më të madhe korruptive të ndodhur në tokë europiane dhe do të shpjegoj me fakte pse kjo shkon tek porti i Peshkimit. Pra të nderuar qytetar Durrësak e më gjërë, e dëgjuat ministren që foli dhe nuk tha asgjë. Dhe unë në këtë pjesë të interpelancës që kam kërkuar, do të paraqes me fakte, theksoj me fakte, sepse porti i Durrësit nuk është një projekt strategjik, por një aferë strategjike. Do të paraqes 8 fakte, të mbledhura pas një punë kërkimore dhe bisedash me ekspertët e tarisë dhe grupe interesit portit. Punë që duket qartë asi se qeveria, që nuk kanë qëndër të vëmendje sa interesat e qytetarëve, nuk e ka bërë. Fakti parë, Ligji numër 145, datë 30 orë 2020, parashikon marveshjen me Emiratet e Bashkuara Arabe. Në nënin 6 marveshjes, i cili merret në mënyrë eksplicite me portin e Durrësit, citohet se kjo marveshje nuk i nënshtrohet asnjë procedurë prokurimi publik, duke shmangur qartasi dhe haptasi konkurencën. Përkatësisht, nënin 6 shpres se, palët kanë rënë dakord për një listë të projekteve specifike që konsiderohen të një natyre strategjike. Projekti i parë, porti i Durrësit. Dhe më poshtë kynem bën të qartë se programet dhe projekte strategjike të rënë dakord në përputhjen e këtë marrëveshje nuk do i nënshtrohen prokurimit publik, tenderit publik, procedurës konkurruese publike ose ndonjë procedurë tjetër të përcaktuar në legjislacionin kombëtar të Shqipërisë. Pra që në gjenezë, projekti është përpiluar për të shmangur transparencën dhe konkurencën. Fakti 2. Pseudo investimi është në mos përputhje të plot me marveshjen e stabilizim asocimit, e lidhur me bashkimin Europian. Neni 71 më sa asë flet për konkurencën. Ky nen bëm të qartë, se nuk jetë duke respektuar marveshjen, nëse jep ndim shtetërore dhe shtërëmbron konkurencën duke favorizuar si përmarjet saktuara. Neni 74, i së njëntës marveshje, thekson për kontratat publike se palët dëshirojnë liberalizimin e kontratave publike në bazë të parimit të mos diskriminimit. Duke pasur parasysh këto shkelje problematike, si dhe kushtet në të cilat është konceptuar kjo investim në port, europarlamentari Michael Gahler, zëvendës kryetari Komisionit për çështjet jashtme në Parlamentin Europian, ka shprehur shqetësimin se procedura e ndjekur është në kundërshtim me marrëveshjet që kanë nënshkruar qeveria dhe se marveshjet janë shkrelur. Theksoj, vetëm interesat më korruptive mund të shtyjë një qeveri përfituese nga mbështetja europiane të kundërshtoj hapur marveshjet me BE-n. Fakti 3, është dëshmi e hapur se projekti nuk ka as për qëllim të zhvilloj një port në shërbim qytetit, as në shërbim turizmit, por një kompleks luksoz, për një grush njerëzish me impact, pa impact në ekonominë e Durrësit apo më gjërë. Përkatësisht vendimi numër 861, 22/19/2021. Ky është vendimi i Këshillit të Ministrave, 22/19. Çfarë na thot? Për transferimin në fondin e pasurive të paluajtshme për mbështetjet investimeve strategjike të pronave të paluajtshme shtetërore në zonën kadastrale 85/14 Bashkia Durrës për zhvillimin dhe realizimin e projektit investues strategjik Durrës Yachten Marina dhe për ndryshimin e përgjegjësisë administrimit nga autoriteti portual te Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Në projekt vendime keni theksuar të pronave të paluajtshme shtetërore. Nuk janë prona qeveritare.
që pushtetit përdorin në mënyrë të tillë shtetin. Dhe bazuar në këtë VKM, Këshilli i Ministrave ka vendosur transferimin në fondin e pasurive të paluajtshme për mbështetjet e investimeve strategjike, i cili administrohet nga Ministria përgjegjëse për ekonominë, të pasurive të paluajtshme shtetërore në zonën katastrale 85-14 me sipërfaqe totale 80.9 hektar. Pra do të transferohen 80.9 hektar prom publike në drejtim dhe për llogaritë të kujt. Në hyrje të portit Durrësit, prej disa javësh është vendosur zyra e shitjes së Symphony Group and Company, kompani offshore për të cilën Sherbeu simburoi grupi e marrë. Një tabel Durrës Yacht Marina është prej një viti i vetmi investim në zonën e portit. Pa një projekt të detajuar, qeveria shqiptare ka urdhëruar transferimin e 80.9 hektar tokë nga Bashkia e Durrësit e Ministria e Infrastrukturës për llogaritë të një simfonie që akoma nuk ka as numër dhe as emër. Çmimi i tregut me të cilën shitet toka në këtë zonë është 2000 euro për metër katror. Nëse i bëjmë llogaritë, projekti shtrihet në rreth 800.000 metër katror tokë, vlera e cilit është rreth 1.6 miliard euro. Kjo vlerë, e cila i takon qytetarëve të Durrësit, është e qartë se nuk do t'i kthehet atyre.